Veç vlerësimi tradicional të nxënësve nëpërmjet regjistrave, mësuesit që prej muajit dhjetor të vitit të kaluar, këto vlerësime i kanë pasqyruar edhe në sistemin elektronik, ku çdo not, mungesë dhe tema që zhvillohen ju paraqiten prindërve në kohë reale përmes aplikacionit SMIP. Hyrja në këtë platformë bëhet me kredencialet që përdoren në portalin e-Albania. Pas shpjegimit të mësimit dhe vendosjes së notave në klasë, mësuesve u duhet që në fund të procesit mësimor t'i drejtohen kabinetit të informatikës për të hedhur elektronikisht vlerësimet e fundit. Ne punojmë që nga muaji dhjetor për hedhjen e vlerësimeve të temave të gjithë programit mësimor që zhvillohet në shkollë. Mësuesit janë trajnuar për mënyrën e përdorimit të këtij sistemi të ri, por vështirësit nuk mungojnë për të plotësuar në kohë reale vlerësimin e nxënësve. Ngarkesa, sidomos kjo periudhë, sepse janë dhe korrigjimet e testeve, është edhe plotësimi i regjistrit, plotësimi i SMIP-it, bën të vetën. Por, mësuesët ndihmohen nga sekretaria e shkollës, ku punojnë bashkë me sekretaren për të plotësuar SMIP-in, mësuesët ndihmohen nga koordinatori i SMIP-it, që është mësuesja e matematikës. Kjo mënyrë synon të shmangë çdo paqartësi që mund të kenë midis prindërve, mësuesit dhe nxënësit për çdo problem që mund të hasin, sa i takon oreve mësimore, por dhe paraqitjes së fëmijës së tij në shkollë. Prindrit janë të interesuar më tepër për arritjet e nxënësve dhe në momentin që në duart e tyre, në smartphone, fornët e tyre apo në kompjuterat e tyre është aplikacioni i SMIP-it dhe futen në përmjet e Albanisë, e kanë çdo vlerësim në kohë reale. Mund të ketë fëmijë që nuk ja tregojnë rezultatet. Këndryshimi sistemit vjen me njëherë pas kalimit të regjistrave të nxënësve në institucionet shkollore përmes i Albanisë. Përveç notave dhe mungesave, prindërve në përmjet këtij sistemi do të shpërndahen edhe dëftesat e fëmijëve.